A ka dikush me nimue, bre? A mundet dikush me nimue, bre? Hoxhë, unë të nimoj. A, faleminderit ka ke A dali mirë. mujte, a u lodhe, qysh kalove? Mirë, mirë. Hoxhë, për kun ke votu? Atyne tjerëve ja kum. Hoxhë, qa pan ka? A, Thash hoxhë, qa pan ka, qa pan ka? Je, nuk po nejmë, penzion jam. Hoxhë, po të vet për shka ke ardhë. Me autobus. A po kupton, a? Po, e, kupton, mirë. Po. Doktor, Urdhno. e që kjo vi, shka është? Këto fëmija kanë prej, s'o kurgjo kjo. s'o kurgjo. Po, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. S'ka nevojë, ne, s'ka nevojë. Mirë, mirë. A, muj me fillu, po? Po s'ka. Po, lirisht, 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 lirisht. Ha, hajde tjetri kush është me rend, hajde urdhëni. Hoxhë, veç pak se ai ngutet se ja zojnë venin, ha? Oh, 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 doktor, kryeministri, bashka me mu. Hajde, kryeministër, a mujte, a vlove? A mujte si je, ulu, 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 ulu. Ët, po, sa qukin e hajrë, kryeministër. Për hajr koft. Koft hajrë. Çka e po ankon, ku po të dhem kështu? Në ta na unt. Po, a? Ma së shumti po më therë që tu nër qeveri. Ha, po, a? Ma Në qeveri. Fryma mu do. Edhe begjet i ke dje këtu. Po, çka- Pacolli. Çka ke, çka po ankoj ke? Pidhim ke bashkë në presidencë, që këtu? A po kupton? Ma ka marrë menja. Po, s'ka problem. I kalon, i kalon, i kalon, i kalon. Po, nuk ka kryeministër se aja gjykata kushtetuta, vëdin? E kish harru pak një dritare qelë. E kish rrok era pak pacollën, aty kështu. I ka përcen. Qeveria ime dhe unë personalisht si kryeministër i Republikës së Kosovës kam potencuar dhe pra potencaj se kohëve të fundit.